qofë musma. Na unë me qa ki që po më përzishti mu. Pa sha zëti pa. Pse pse po kesh? A? Se si ke i disti bo bestem, kur si ke vesh me ne që si ke vesh, që po kesh? A i me zhik tina jush. U të i te jo komet po në herë që shduhet. Gori që kërë mëse mërë dikën, ka të nëllët ka morë. E, në dhimet baba jam që ka posjef një posë grunë seksi kja gjithu më ljue. Së dëmi morë nëjësa minëzirë, sa shpinëzirë i dimit e je lekon, edhe po shkëj nëjësa të frizirë, ka pëjdi si frizurën, e pëngjët qërë pekt, e të mi hidis ftyren, që shumë hidis sa jam mut, mi qëkështë të flilat krejt, e të mi kopë si gjithë të vula konaltë. E të lëshetë të mija që i kam të gota diri ko pësht, edhe kërë të në mbrele e mbra, që pa thu pëpë, që pa të bezë dhe që kanë ty. Edhe si të vje shoci, të në mojë kamerën, a nive? Qa më që kjo? Edhe si të vje këmë i thonë me posë, di kamë më minë që zuhtëve tindja, i thonë shac. Oh, që e më mërzito shac për ty. Edhe a i më ko për qofë, sa a i kujto që së më ka kësë po minë që zanë. Edhe bash atë Po t'ishtë më... Nama, s'poj me pëllë, se nama. Ku po mirë i shkomë, na që ta petë në TikTok. I sholë, na që të dikosha petë. E qaj moment i shkomë shumë i mira.